ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان Vëllezër të nderuar, të gjitha falënderimet dhe tërlavdit i takojnë vetëm Allahut të Dhul Xhelal, i lutemi dhe i përgjërohemi madhërisë së Tij që të na udhëzoj këmbët tona në ditë kiametit të na i forcoj, Allahu të na mundësoj të jetojmë në hijen e fjalëve të Zotit dhe porosive të Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam dhe të na mundësoj Allahu Dhul Xhelal që të na të bëjë në hijen e arshit të Tij ku në atë ditë nuk do të ketë hije tjetër pos hije së ti. Për shëndetje dhe shumë selame, shumë salavate, i qofshin Muhammed Mustafa Salehi Salatu Selam, i cili ishte vula pejgamberis, i cili në vazhdimësi është lutë prej Allahut të Dhul Gjelal, që këtë popull e këtë umet të ti, se këtë popull që ka i besojnë Allahut dhe i besojnë pejgamberit ti, Alehi Salatu Selam, Allahu i ka qujtë umet, umet i pejgamberit alayhi salatu wassalam, umet i cili e nxjerri në sipërfaqen e tokës për dëshmu për vlera ti. Mirë po vlazën, ai u lut që umetin e ti mos ta sprovoj Allahu Dhul Gjelal me fatësi, u lut që umetin e ti mos ta sprovoj Allahu Dhul Gjelal me buk, u lut që Allahu Dhul Gjelal mos ta sprovoj umetin e ti me shkatërim total, me asgjësim dhe shfarosje totale, edhe u lut që umeti i tij mos të përçohet edhe mos të mdohet në furka, në grupe, në klane. I Gjibrili alayhi salam i erdhi edhe ja kumtoi Muhammedit alayhi salatu salam rezultatin e lutjes apo pranimin apo mos pranimin. I tha kur u lutë për thatësi, Allahu Dhul Gjelal ta pranoi. Kur u lute për buk, mos me sprovu umetin tën, Allahu ta pranoj. Kur u lute që mos me mujt armiqt e dinit tën, për me asgjësu, për me shkatërru në total umetin tën, Allahu ta ka pranu. Mirë po kur u lute që ky umet mos me u përqa, e mos me ndonë në klane, e në grupacione, tha Allahu këtë dua nuk ja ka pranu. Tha Allahu, këtë dua Muhammed Mustafas nuk ja ka pranu. Pse vlazni, thënë djetarë që ka pranu, që mu po i vërteti, a i cili munuhet mi bo njerëzit bashk, a i cili munuhet mi pajtu, a i cili munuhet mi afru, a i cili munuhet mi dasht për hirtë Allahut, ka shumë sevap, ka shumë sevap. A i cili munuhet me shkatru, a i cili munuhet me i do, a i cili munuhet me i rëzu, a i cili munuhet nërkomza këti popële, këti umete, me i vënu, a i ka me vujt pasojat e punës dhe tradhtizët pabesimi ti që i ka bo. Për këtë arsye, ky popull, ky milet, ky këta njerëz, burra e gra, pleqet të ri, krejt që ka jemi, jemi robë të Zotit të Dhul Gjelal, e kemi obligim o vlazen mu munu për me ju këthy Allahut, për me kërku ndimin a Allahut, për me e ecë për para, se nuk ecët vlazen, vlazen nuk ecët me gjelozi, nuk ecët me hianet të të populli, nuk ecët vlazen të dashur të munu tjetërin mërzu, o ka bëllë për tonë pasha Allahin, sa ka falë Zoti insën këtuk, edhe 10 fishi ti më konë maj madhë, edhe 100 fishi maj madhë, edhe 1000 fishi maj madhë, edhe 1000 janë fishi më i madh, edhe 1 miliard fishi më i madh, ka Allahu për të gjithë. Mirë po njerëzit janë të prim prej smire, janë të prim prej të keqes, prej gjelozije, prej inotit. Kush është ai i cili i udhëzon, i drejton, ja u krasit edukimin e keq dhe ja u kthen në edukim të mirë, janë porositë e Zotit, janë porositë e Muhammed Mustafas alayhi salatu wassalam. Për këtë arsye ky popull nëse ja hedhëm një shikim historisë së tij, kemë vërejt burëri shumë e madhe, kemë vërejt një trimëri e jashtëzakonshme. Ku e ka
burimi, ku e ko fillet, pse nuk u asgjësu, pse ky popull nuk u asimilu, pse ky popull shumë ken rrezik çkatërrohet qenia e tij, pse mbet në kom të ti, fal për kushtimit pledgjeve tanë në rrugën e Zotit, fal për kushtimit besës tyne, në cilët e dhanë besën për Zotin e mëdhënushëm, edhe nuk lëshun në pe, edhe në vazhdimësi ju falen, ka prej atyne që i kanë dëgju dhe hojrin ja kemi po dhe të tjerë që se kanë dëgju, hojrin ja ka po atyne që i kanë dëgju dhe i kanë punu, ma dje dhe bëtë ambarë gjithmonë hojrin jeshe besimtarit, edhe nëse këj besimtar është i varfën, edhe nëse këj besimtar është i vogël, edhe është i pa fuqi, është pa kuvet, por bereqeti imoni ti, bereqeti duos ti, bereqeti dashuris ndaj Zotit mëdhë e ka plën bëtën barë dhe udhëzën dhe e drejtën, sepse njeriu ka besë, ka moral, ka dinitet, ka bereqet, vëllohi pa besë, e pa moral, e pa dinitet, pasha Allah le adhim, në ashta pasunin e bëtës, mund është me bon, në ashta parën e dyjes e ki në truezën tënde, mirë po bereqetin, kënatsin, edhe lezetin, edhe muhabetin, pasha Allahin kanë me të mungu, në gjdo segment, qërë vlazën të dashur, Allahu dhu gjelal, këti popull i ka falë pasuni, që 100 vjetë, këj popull pasuni nuk ka po, sa ko sëtë, ky popull që ka sot mundësi, pasha Allah l'adhim materialisht, prej se është dolë prej këtuhit, Osmanlia, e deri sot nuk ka pos vlozën të dashur, mirësi e mirësi që ka pos ky popull, mirë po të dashur të mi, a jemi falenderusë ndaj mirësive të Zotit, a jemi vlozën atat të cilët do duhej me konë rrugën e ti, a jemi atat të cilët knoqemi kur dikush ecë për para dhe thujme elhamdulillah, a por una Zot në vjenë mërzi, pse tjetëri ko pak punë ma mirë se une, edhe kur tjetëri gabën, edhe kur tjetëri rëzot, kur tjetëri lejthitet, kur tjetëri devijot, nëse une gëzona, nuk i kam punë mirë me Allah, une mu edhe mu falë, për namazin nuk më bëhet kabul, mu nuk më pranohet lutja, nuk më pranohet duaja, o vëlla, nëse nuk e qojmë i mirë me zveti, o gjemot, o milet, qa bënë i pejgamberi unë alej salatu selam, kër erdhe në Medine, puna e parë që ka bënë, i ka pajtu muslimat me zveti, puna e parë ka pajtu e usin edhe Khazrejin, puna e parë i ka vlaznu muhajgjert edhe ensart, tha ju du të mu bo vëlla, nëse zbohni vëlla, as Allahu nuk na pranën, shqyqani, dhe nëse nuk bomi vëlla, nuk na pranën Allahu, ej, në mesin e ty në ishte pejgamberi, a.s. Bereqeti namazit ti, bereqeti duas ti, bereqeti luftës ti, bereqeti mësimive ti, udhëzimeve të ti, të di gjithanin në onë, nëse na nuk bomi bashk, na s'kena që mi kalzu Zotit, na nuk kemi që mi kalzu Allahut, për këtë arsye, nëse ti dënë me të letësu vështërësit e tua, dënë mu këthy në udhën e Zotit, ati ku e fshon falë, o vëlla përmirësu njetin për izet Zotit, këthej e bënë njet për hirtë Allahut, aj që e bënë njet për hirtë Allahut, Allahu ja mundësën, Allah ja qelë dyrt, Allahu gjdo penges nuk e lene që nuk e ta largën, këtë është me kusht, ti me bën jetë për hirtë Allahut, bën jetë jetën tonë për hirtë Allahut, rinin tonë për hirtë Allahut, pleqnin tonë për hirtë Allahut, pasunin tonë për hirtë Allahut, bën jetë mirësit që ti ka dhonë Allahu, ti mi shfrytzu për hirtë Allahut. Kur ti shfrytzon për hirtë Allahut, kur ti munosh edhe kafshatën e bukës që e qënë të familja juhët e të fmit e tu, e i rritë ato drita se fmijen, drita të Allahut të dhul gjelal, Allahu këmë të adhonë mirësin e khajrin ka ti nuk e pret në emrin e Allahut dhul gjelal. I lutemi dhe i përgjerohemi madhrisë Allahut që Allahu dhul gjelal ta udhëzëj këtë popull, ta drejtoj këtë popull, ta kfjelloj këtë popull, ta vetdisoj këtë popull, ta mundësoj këti populli, ta shetë vërtetën të vërtet e ta punoj si mbas të vërtetës edhe të shetë të kotën të kotë edhe të distancohet e të largohet një herë për gjithmonë prej saj, sepse me të njerëzit vetëm do të lodhen edhe do të zhgenjehen, valoj para se me shku të Zoti kanë mu zhgenju, pasha Allah adhim momentet e vdekjes, njerëzit kanë me thonë, ah,
si kur t'isha këthin u dhe në Allahut, a si kur Allahu Dhul Gjelal të me u dhe zante, për ti nuk doshte me u dhe zu, sepse Allahu t'i dha mundësit, t'a dha mendjen, t'a dha shikimin, t'i dha mundësit, për ti nuk ish fritzove në rrugën e ti, për ti gjithmonë thesha veç unë e muj, ja nuk mune se ti nuk e dit me full, ty se her bukan në fyt kamet, se her ujin për të pësht ke mujt me qu, se her ti ke belbëzu e zotit ty të kamësu, se her ti e rëzu në komendur një pjesë e jetës ka kalu, e Allahu Dhul Gjelal për i të këqijave, Allahu ty të ka largu, e Allahu të ka shpetu, kur njëherë nuk dite me thonë, elhamdulillah, o zot, ty të kofë shafal. Për këtë arsye, kur e ndëgjën historin e besimtarve, në pas gjdo veshtërsi e thu, e shë ato të thonë, Allahu na ka nimu, Allahu na ka letësu, Allahu e përmisum njetin, ja bënëm halal njëni tjetrit, zotin adha, na dha fuqi e kuvet e dëllëm selamet me lejnë Allahut. Por nëse lexon historinë e komunistave, edhe të ateistave, e shë ato kërku nuk përmenet emni Zotit. Kërku hiç, nuk përmenet emni i Zotit Dhul Gjelal. Absolutisht, mës po këti, që përmenet emni Allahut, është në biografinë e tyne. Jo mës po këti, po hiç, nuk eksistan. E këtu e dalimi qartë, a i që përmen emni në Allahut, Allah i thët ati është i gjallë. A i cili nuk e përmen emni në ti, pasha Zotin, nashta mundet më konë më i pushtetshëm, nashta mundet më konë më i pasur, nashta mundet më konë më i mundshëm, për momentin, për rrethonës fare jemi, e mirë po të Allahu, të melaqet e ti, e të njerës të vërtet, e në historinë e faqeve të bardha, a i identifikuat që është i dekt, i dekt, Allahu na mundsoft të identifikohemi të gjallë e jo të dekt në faqet e bardha të historisë. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Lutuni Zotit, kërkoni faljen e tij, edhe të njëjtën kohë mos harroni se na kena mundsi shumë e bon. Nëse e bëna njët për rizat Zotit, e bënë njët për rizat Zotit, Zoti koma na përmirësu gjendjen tonë. E qysh vllazën, do të më anis. Do të më anis sa më parë, sepse kur Allahu sheh që na jemi të interesum, që gjendjen të unë për me përmirësu, Allahu në ndihman, Allahu në letësan, edhe Allahu të barëk u ta'ala në përkra, e përkraheja dhe mbështetja Allahut është absolute, edhe Allahu thot bëhu dhe ajo bëhet, e namën të Allahut e mira vije, për na duhet sabër, e sabër e ka selametin, e sabër e ka burërin, e sabër e ka trimërin, e sabër e ka fisnikrin, e sabër e ka marifetin, e ka namuzin, e ka punën e mirë, e ka guximin, e insha Allah Zoti i mëdhnushëm. Nuk na lem pa njerëz të cilët jenë me sifatet burrave, edhe i bojnë i badet Allahut, edhe të njëjtën ku bohen yrnek e motiv, edhe na bashkë me ta që të tjerë të udhëzohen, e të drejtohen, e të përmenet emni Zotit, edhe të thuhet kjo fjale bukur, La ilaha illallah, Muhammedur Rasulullah, tjetojmi me këtë fjalë, të vdesim me këtë fjalë, të rinjallemi me këtë fjalë, e të hymin gjennetet e Allahut me fjalën La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wa usalli wa usallim ala khairi khalqillah nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد ولازن gjitha përësit, vlazën, gjitha thirje tona, gjitha kërkesat tona, që ky popull, ky shqiptar, ky millet, ky besimtar, tjetë në rrugën a Allahut Dhul Gjelal, qëllimi është që të kemi frikë, respekt ndaj madhërisë Allahut. Qysh, kur dolim mbreti besimtarve, Omer ibnul Khattabi, radiallahu ta'ala anhu, për ta investigu popullin, qëfar niveli të imanit ishte, tha ma silni tha qoban pej majet bjeshkës jasëllën, a i nuk e di këtë që kjo është Omeri, se në atë kohë s'ka pos, as Facebook, as Instagram, as këtë rjetën sociale, për ta kuptu se kush është, njerëzit shumë pak jo njëft, vetëm emnat i kanë ditë,
A pomjet virtuale nuk i kanë njoft, se kështu kanë qenë rrethonat e jetës. E madje kjo ka qenë deri para 30 vjetësh, shumë pak njerëz i kanë njoft njerëzit. Edhe than, i tha Omeri, thana tha jena ja bangji. Jena ja bangji, tha pesh, e me këta shoqini, jena unë tu. A ka mundësi, tha një dele, tha. Neve me na dhuru, e me na pjek, se jena unë tu, o bari. A i tha jo, tha, se sënë të mijat. Po, tha, të kujna janë, tha, jenë zëtnis tem. Po, i zëtnia jëtë, tha, nuk o këtu, nuk të që. Po, tha, unë ati, tha, di, tha, me jam arru një kalauz, jap shtjeli, tha, kjë bari ju. Tha, po, qka i thamu në Zotit Dhul Gjelal. Po, qka i thamu në Allahut Dhul Gjelal. Ku jetë përgjëtësia ja me para Zotit. Atër janë isi me qojtë të mirë. Je tha, es një bura, tha, se pun të mirë i kena në amën Zotit. Kur edhe që bajtë në male, i tutën Allahut, tha Allahu, këtë popull nuk ka melon, pa e që për para dhe pa e ndimu në amërin e ti. Që që dhe na vlazën të dashën. Nëse na e dukoj mirinin, 33 e tona, që me pas frikë Allahun, jo me pas frikë kamerën e policisë, jo me pas frikë prej synit të pushtetit, po me pas frikë prej synit Allahut të Dhul Gjelal, në amrin e Allahut, Allahu, komë na që për para, komë na ndihmu, por nëse na i lidhemi dhe gjitha arsuetime tona për njerëzit që ka jetësin tëkë, atër vlazët të dashur, dënë një kohë më ndru këj popull, dënë një kohë më ndru këj gjenerat, e Allahu Dhul Gjelal me që një gjenerat e cila komë e konë rrugën Allahut. I vesh një pytje për jo bëj, si kur ata të portë të të në kishin dorzu, pasha, Allah le adhim, na që të si shumë hamë. Po ata nuk u dorëzun, a e dini pse? Pse menun mirë për Zotin. Se thanë, qënë Allahu prej neve, nipa e stërnipa, mesa e stërmbesa, cili do t'jenë rrugën Allahut, edhe nuk do qëjmë pe, edhe do t'a ecin procesin e këti venit për para, edhe për këtë arsua ta nuk u dorëzun, edhe na pre mos dorëzumi, se Allahu na falë, se Allahu ka bëllë, se Allahu na mbështetë edhe na përkëra, por na do duhej vlazën të dashur mu pëndu, pëndohuni, e sidomos këto ditë bekume që pohim mujën e haxhit, pohim mujën e haxhit, o vlazën haxhit jenë të ecë, të shku me kry urnën e Zotit, atyne që ka mundësu Allahu, e na mundësoft Allahu dhe atyne cilët nuk e ka mundësu dejsat, ja Rabin, viteve të arshme, inë hu e liju dhe li ke u al-Kadiru Alehi, ti lutemi Allahu të ne të bekume, këdhe në këto ditë bekume, se s'ka ditë që linë djeli, ma e dashur të Allahu, se kësa në këto ditë, deri në ditën e bajramit, deri respektivisht 4 ditë e bajramit. Allahu na mundësoft ja Rabbi, të korrum sukseset e gjithë, e të pëndohemi para madhrisa Allahut, innehu veliju dhalike, o al-Kadiru Alehi. Thëtë Zotë i Dhul Gjelal, o la të hinu, o la të hëzënu, o entumul a'leune, in kuntum mu'minin, mësu shetsahuni, mësu dopsahuni, ju jeni më të lartët në sejni besimtar. Mëna bo halal, e Zotë i rujt e qofshet faqe bardh, e Zotë i na forcoft në rrugën e ti, e Allahu na përmirsoft, e ne cilët jemi në rrugën e ti, Allahu na forcoft, e atat e cilët ende në duka u hamencu, Allahu ju dhëzoft, let i lojnë hamencimet, let i kthehen Allahut, se nuk ka ma knatësi, se me ra shahadet, e mi ju drejtu Zotit gjithësis, edhe vetëm Allahut, ati mi ju drejtu, Allahut na i pranuft, ja Rabbel Alemin. Wa qimu salat dhe pregaditu me falë forxhën e gjumës.